Në përmjet muzikës së vetë, në përmjet rjetëve të veta sociale, ka shoqëruar, ka zbutur disi këtë periud të vështire, ka bërë edhe maherët, e kemi ndjekur, dhe nuk e ka bërë vetë për shqiptarët, e ka bërë edhe për greket, është një nga ata që është i gjithë pranuar, zonë e zotëri, mirë prisni me Duart Rëkite, kështu teke teke në shtëpi tuaja. Devis Gjerao, mirë mëgjes, mirë mëgjes. Lavjo, mirë mëgjes. Devis ti... Faleminderit, nuk je nga ata që i ke qef Duart Rëkite, nuk je nga ata që i ke qef to, kërcitit e gishtave këshu, tipike... Njësit janë të lirë të falenderojmë në çfarë lloj mënyre. Si je më Devis? Unë mirë jam, në Korçë jam. Në Korçë? Në vend i lindjes, në shpinë time, kam disa ditë që kam erdhur sepse nesër na ka, si thua, na ka bekuar Zoti me këtë shiun. Edhe doja të shpëtoja pak vapës të Tiranës. Më pëlqen kjo që kam disa ditë sollave nënën në Korçë, sepse ajo e ka dobësi qytetin e saj. Po sigurisht. Kështu që më atë rast po kaloj edhe unë disa ditë kështu shlose. E kuptoj. Me freskisë të Nuk është se patën në një nga këto shqetësimet e Covidit e ku dëgjon se çfarë. Kështu që Zoti deri në këtë moment jam në rregull. Kam shumë shok që më futin frikën në këto vende si Spanja, Italia. Okay. Dhe më thonë, më mbajnë në korrent për sa i përket gjendjes. Por unë kam marrë vendimin që do martohem me Covidin tashmë. Jam martuar me Covidin, me realitetin e Covidit. Po sigurisht do na duhet të gjithë të bashkëtan. Sipas opinionit tim, e shikoj që është thjesht një grip i agravuar, okay. Sigurisht, sigurisht. Analizat në përgjithësi kanë bërë dhe kështu këto diabetet to nuk i kemi për momentin. Ndoshta ku dihet mund na shfaqen në një moshë tjetër, po për momentin si kemi, kështu që edhe sikur të na godas Covidi, nuk besoj se do kemi pasoja. Kështu e mendoj unë. Po dhe uroj që të mos kesh pasoja, por me pasoja na lë zakonisht muzika jote dhe një nga pasojat është që na vjen të kërcejmë, na vjen të kalojmë bukur dhe të ndihemi lehtëshëm përgjithsisht nga sikletet. Një pyetje, një kuriozitet në fakt që kam pasur, të gjithë artistët prodhojnë muzikë dhe duket sikur ka një fjalë, po përdorin një fjalë të pahishme këtu, duket sikur ka një fjalë far kopilliku, domethënë dikush bën këngë vetëm për klub, dikush bën këngë për dasman, varësi të interesit. Ti duket sikur nuk je shumë të kjo strategjia e marketingut muzikor, por bën këngët që ti do, që duket sikur t'japin ty kënaqësi. A është e tillë apo? Jo, unë kam thënë vetë tjetër, Flavio, që njeriu duhet të jetë vetvetja në atë që bën, në gjithçka që bën. Në rastin konkret për sa i përket këngës, unë jam vetvetja. Nuk kam as receta dhe as kështu skema. Kuash destinacione dhe skema që kjo duhet bërë tani për këtë. E kuptoj. Unë funksionoj nëse më vjen diçka, sepse kushum këto kohë të fundit shkoj vetë muzikën time. Nëse më vjen diçka dhe kam diçka për të thënë, nuk ka problem se është verë dhe unë të këndoj një baladë, ose nuk ka problem se është dimër dhe unë të këndoj një këngë, le të themi, poplore qytetare, më kupton? Sepse unë vetë personalisht i përkas muzikës pop. Po. Domethënë muzikës lehtë. Por fatmirësisht laringu tim dhe 16 viteve shkollë dhe 28 viteve përvojë që kam në profesion, jam munduar që ta hapa të rezën time dhe t'i përshtatem edhe këngës popullore qytetare, domethënë edhe Ballkanit, edhe Europës, përsa e këtë konceptit si mendoj unë. Kështu që nëse njeriu është vetvetja, atëherë unë besoj se edhe publiku të pranon ashtu si që. Dhe ndërkohë, me qëra fjallat e publiku, po shohim në këto momente, kam përshtypjen momente nga video jote më e fundit, like. Po, dhe like, po. Kjo është një ofertë, me sa dim që t'ka ardhur ty. Po, është një ofertë, miku im, një nga studiot më të rëndësishme në Greqi, në Athinë. Tani unë pyeta për Siganos dhe Siganos Production është në fakt te 2-13. Po, është e vërtet, rastësisht ata kanë parë duetin tim me Lefteri Pandazis që kanë bërë para 2 vjetësh, ama do unë të dua shumë shqip greqisht. Dhe si bie greqisht, ma thuaj pa greqisht. Sa si bie? Ama do unë të dua shumë. Po, në greqisht si thuhet? Po, kjo ke fjalën dashi për like-un apo? Jo, ama do unë të dua shumë si përkthehet në greqisht. Ma ka pas, sa ka po poli. A pra, të lutem se kisha harruar për pak. Po se okay. Jo, ta thash në shqip sepse ky duhet të bërë shqip greqisht. Po, e vërtet. Sigurisht.
Dhe kjo ka shkuar në 30 milion klikime që u klikua dhe në Shqipëri dhe në Greqi. Bile Bile unë kam kënduar dhe në disa emisione në Greqi. Ande që është mirë pritur, e kënduar ai me Shqip dhe besoj se janë më njeriu që mua pëlqen të thyej tabut, më kupton, të disa njerëz që krijojnë opinione ndoshta të gabuar atë. Ja, po shohim momente nga emisionet. Nuk ka urdhro. Po shikonim ndërkohë edhe momente nga emisionet e tua në Greqi, po? Po, unë thash, për mua nuk ka popull racist, ka politika të këqija dhe këtu nuk e luan topi për mua, është një diçka që kam provuar dhe të jetuar. Kështu që unë kam qenë gjithmonë i pritur të këndoj edhe ande shqip, të këndoj edhe në vendin tim greqisht. Sepse muzika për mua nuk një as racë, as kom, as fe, as ngjyrë. Kështu që unë personalisht kam lindur të thyej tabu. Është tipi tim rebel dhe kështu do vdes. Kjo është ideja, sepse unë besoj në muzika, që muzika nuk i njeh këtë lloj tabush i thyen. Dhe ndërton ura lise dhe miqësie me çdo vend të botës për 3 minuta e gjysmë sa është një këngë. Ashtu si çka ndodhi në fakt edhe me videoklipin Like, që tani videoklipi është xhiruar, po kënga është këngë greke. Kënga është greke në gjithçka, kurse klipi kova unë si David tash ne kemi një kompani shumë dinjitoze në Shqipëri, jo se kompanitë të tjera nuk janë, po kjo është nga më dinjitoze Max Production. Po. Dhe ju vura garant që unë do bëj një klip në Shqipëri me Max Production, sepse Filsor. E konkuron shumë fort tregun tuaj në Greqi. Ata më besuan sepse kam parë historinë time si profesionist. Okay. Ma besuan të klip dhe unë e falenderoj mikun tim Bledin dhe Max Production për këtë videoklip dhe për të arritje të skenarit dhe të regjisë dhe komplet elementeve të gjithë. Po, edhe fotografia më pëlqej në fakt. Po, vajzat janë në koreografi shqiptare, janë në koreografia e një kësti Marcelës. Më vjen mirë për të. Janë të gjithë shka që shikoni shqiptare, ajo që dëgjoni është greke. Po. Sa e përket gjuhës, muzikës dhe orkestracionit. Ndërkohë, çka që dëgjoni dhe shikoni dhe dëgjoni nga unë është komplet shqiptare. Kështu që le ta quajmë një kooperim. Kooperim të shqiptarëve grek. Të grekëve dhe shqiptarëve. Dhe më vjen mirë për këtë. Dhe ndërkohë kënga flet për pëlqimet në rrjetet sociale, që e te i kalojnë në rrjetet sociale, po? Është like, siç që ngelin aty. Është like, po. Like, po. Sot jemi në një... E po të like, like-esh. Po në rrjetet sociale dhe të gjithë njohet i bëjnë në përmjet të rrjetet sociale, siç Facebook, Instagram e tjerë. Dhe thot, mashkulli vajzë më bëj një like, thot, unë të... Unë të bëj gjithmonë like, unë të dërgoj këngë, unë të dedikoj shumë gjëra, ti s'ma varë fare, ndonë se ti, thell, ti më do mua. Këtu është ideja. E qartë, sigurisht. Këtu është ideja. Ti me rrjetet sociale njërë të kam parë goxha kreativ, kështu, sidomos me miqtë e tu, përgjithsisht personajët publik kanë atë sensin e protagonizmin, nërsa ty të kam parë që i fton miqtë e tu në për video të tua, i përshëndet një nga një me radha ata që jenë tavolin. Pse? Unë protagonist jam në skenë, miku im, kurse jashtë skene jam njësoj si gjithë të tjerë. Për mua kanë vend gjithçka. Si që respektoj doktorin, respektoj dhe atë që fshin rrugën, respektoj dhe atë që, domethënë, unë e shpreh veten si një alkë të shoqërisë, thjesht një alkë, thon? Një pjesë e alkës, një ngranazh. Të gjithë bashkë bëjmë shoqërinë, atë zinxhirin që bëjmë në qafë. Unë jam një pjesë e alkës, më kupton kaq. Kështu që në skenë po, në skenë do flasë shumë, e kam unë, dhe e them me krenari dhe me profesionalizm. Ja skene jam njësoj si gjithë tjerë, që s'kam probleme të jem vetëm protagonist dhe për mua jemi të gjithë në korë. Në i kuptoj. Ja skene. Tani do më lejosh edhe një dy pyetje të vogla për rrjetet sociale. Publiku e di që ti je i martuar, po vajzat të ngacmojnë ndo pak të shprehin atë pëlqimin për muzikën, apo për djalin, për devisin? Sigurisht që e bëjnë, kam përshtypjen. Në fakt zyrtarisht nuk jemi të martuar. A, po, më fal. Jemi të martuar në shpirt. Pardon. Po jo, s'ka problem, ne jemi të martuar në shpirt, gjithsesi. Por unë kam ndërtuar karrierën time në bazë të vlerave, miku im. E kuptoj. Dhe jo në bazë të statusit tim si mashkull. Nuk e bën nga këto lojra të showbizit. Si njerëz. Urdhro? Nuk e bën nga këto lojra të showbizit, kështu, djali beqar, i skenës. Nuk kam lidhje me këto, nuk kam lidhje me këto, dhe unë kushikoj, dhe me të unë jam njeri i fundit që mund kem, si të tuash, informacion se kush u lidh dhe kush u nda. Sepse quaj komplet, po, nëse ta them më thonë zha e urej kësi informacion, sepse është diçka personale, është diçka që takon qiftit, dhe shlidhje ka mund që duhet ati, se kush u martua, kush u nda dhe kush u trathoj. Sigurisht. Këto janë gjëra personale, janë gjëra individuale,
që nuk më takoj mua as ditë dhe as të gjykoj. Sigurisht, sigurisht. Kështu që gjithmonë jam kam qenë out që i vogël e kam patur, të paqen ky që jam. Asnjëherë s'ka interesuar jeta personale e tjetrit sepse s'dua të interesoj të timja. Asnjëherë s'e kam gjykuar sepse s'dua të më gjykojnë dhe mua. Asnjëherë nuk si thua, nuk kam dashur të përgjigjem kur më pyesin për sa i përket çifteve ku shonda ku shulit sepse është personale, vetëm ata e dinë. Do jenë bashkë ose s'do jenë bashkë. Kështu që David Gerrard është njeriu më pa informacion për sa i përket shtypit rozë, nëse ta themi. Po, tamam, shtypit rozë, në fakt, e ka emrin e saktë. Ndërko, David Gerrard, dy pyetje po më bën publiku në këto momente. E para njëra, a ja vlen Korça në verë? A ka destinacione? Po. Gjithashtu, nuk e di, do duket pak si thua egoiste kjo që do them, po të paktën këto 10 vitet e fundit, Korça është kryer në një qendër turistike që nëse të krahasojmë me popullsin, ja kalon dhe Tiranës për sa i përket dyndjeve të fundjavës të turizmit në vërtetësi në Korçë. Në vërtetësi. Dhe sigurisht këtu janë katër rastinat, është një qytet i bekuar, është juglindor, janë katër rastinat e vitit dhe vera shumë e freskët për të jetuar dhe për të shijuar turizmin në Korçë. Më ka shqetësuar pak fakti që këto vitet e fundit, sepse thash, unë i përkaj se dhe një brezi tjetër, kur në dimër në shikonin të paktën një metër të borë, në tonë, kurse vit nga vit pas viti ne presim, në më të kemi frikë një dobjerë apo së dobjerë të borë. Janë ndryshuar në qikë situash... Raportet. Urdro? Ka ndryshuar pa klima. Pa ndryshuar pa klima, po qëse si, Korça me të Korçë. Karë, do më thënë, nuk mjafton vetëm epiteti Paris i vogël apo dhërmiu i dimrit. Është më shumë saq. Po. Një pyetje të fundit që... Kjo është një pyetje e fundit nga publiku, në fakt, askush nuk e di se çfarë raporti ka David Gerrard me vëllezrit Korçar, se ti ndoshta nuk e vëllezër artist, po duhet të jesh edhe ti David si Korçar. Normalisht, si përfaqësues i qytetit, apo nuk e sheh veten aq të kufizuar? Ata janë dy miqtë e mi, sidomos Endri, jemi shok fëmijëri me Endri. Na, sa mirë. Po, jemi shok fëmijëri, shok lagje dhe shok shkolle. Dhe me Endrin kemi shumë histori, domethënë që duhet një natë dimri, jo verë, po dimri që ti them. Vërtet. Dhe të qeshim shumë. Shtepin e kishim një situash një mësues më të madh që na jepte situash idera dikur, kemi qenë të vegjël. Por me Endrin kemi qenë shumë të dy gjithmonë të shumë çapkëna kur i thonë. Endri duket që është më gallat se Stefi. Është natyrë më spontane. Ata konversojnë mirë bashkë. Çdo gjë që nuk e ka Endri ka Stefi dhe Ana Silta. Sigurisht. Unë i dua shumë dhe i përshëndes. Kur ishim para disa ditësh në ditëlindje e Stefit, që e uroj sërish të bëhet sa të dojë, se kështu e kam urimin. Po ashtu. Se mund t'i thuash 100, tjetri mund ta ketë shtënë në mendje 120. Edhe kështu do mërzitesh. E vërtetë, s'u ofendohet. Sa të dojë, them gjithë njerëzit që kanë ditëlindje. Dhe meqense jemi do bëj edhe unë një lançim i kuin. Ditën e shtunë të pres, të kam thënë edhe tjetër, po nuk të ka dalë koha. Ditën e shtunë këndojmë në Shkodër te kulla e Inglizit. Te kulla e Inglizit. Që të pres kulla e Inglizit, quhet është një vend historik në Shkodër, ajo është një vend tradicional, është një vend një ish muze, nëse ta quajmë. Dhe është kryer në një ambient shumë të bukur. Në mbrëmje. Mbrëmjesh. Kështu që unë të pres. Të shtunën në Shkodër. David Gerrard, miq të dashur, te kulla e Inglizit. Unë do jemi, pak po e sigurt, por e mira do ishte të ishit dhe ju, ndërkohë like është prodhimi i fundit që e keni. Është nata ime, nuk ti do vish thjesht do ulesh në tavolinë, të tjerat jam unë pastaj mos kanë të fare. Kështu që akoma më e sigurt. Akoma më e sigurt që do vi, ndërkohë miq të dashur, produksioni i fundit i David Gerrard është like në rrjetet sociale, por gojët e liga thonë që je gati për këngën tjetër. Është vërtet, dy çuna që unë kam bërë dy bashkëpunime të ndryshme në fakt, jo të njëjta, Marley dhe Santi që janë një grup, dhe me Marley ka bërë fillimisht këngën Më pëlqen ajo, dhe më pas kalova me Santin me këngën Nuk e kuptoj, ata janë grup dhe u mblodhën bashkë, të hera ta më kam bërë një ofertë që të jemi bashkë në një këngë të tre. Ah, sa mirë. Është jam i ftuar i tyre.
Kështu që bashkë me mikun ton Devox, orkestrusin e disa këngëve të mia së fundmi, po. Ne do t'ju sjellim një produksion shumë shumë të veçantë, brenda mendoj se brenda Korikut, në bashkëpunim me edhe me një kompani të shumë të serioze klipesh Dark Channel. Apo, a përshëndesim Dorinën. Një dhuratë verore. Atëre, Deviz Gjerau, po presim produksionin tënë të fundit, të ndërkohë do zbavitimi me like, do shpërndajmë sa më shumë like, do japim edhe në për kanalin YouTube like, jo vetëm në përjetet sociale. Unë të falenderoj dhe javë të mbarë në Korçë edhe fundjavë akoma më të mbarë në Shkodër. Të pres në Shkodër. Te kulla inglezit. Në jetë jalën që publikisht në rritë. Kulla inglezit. Nëse madje do marë edhe qunat e regjisë, të shtun, edhe kameramanët ngritën duar. Po të duash. Jemi ka përshtypjen se do bëhesh pishman po të erdhi gjithë syri në Shkodër. Unë do gëzojm akoma më tepër sepse unë jam njëri që dua njerëz. Të garantoj të dielën miq të dashur nëse s'keni foto nga Shkodra të mia, do të thënë që nuk do dalë thënë në emision. Burrash. E përshëndesim Deviz Gjeraun, miq të dashur. Faleminderit. Deviz, gjithë mirat. Mersi.